Të dashurit e mi, agjërimi i urdhëruar nga Allahu në realitet është një fisnikërim dhe bekim hynor. Është një mundësi shumë e çmuar për ata që mbarsohen të agjërojnë. Sigurisht që agjërimi është i zbrazët nga vështirësitë, madje nga të gjitha veprat e begata dhe si dhe veprimet e dobishme. Ato përmbajnë vështirësi. Personi që nuk i duron vështirësitë, nuk e arrin qëllimin e dëshiruar. Kjo sasi e vështirësive me të cilat përballet njeriu gjatë agjërimit nuk është asgjë në kombim të asaj që është e dobishme për të. Kjo sepse ai shpenzon shumë pak dhe merr shumë. Të dashurit e mi, nëse do ta përkufizoni me një fjali muajin e Ramazanit, themi se është muaj mundësive. Shumë mundësi për ju dhe për mua në këtë muaj. Nëse ne do të përfitojmë ashtu siç duhet nga këto mundësi, do të kemi një kapital të madh dhe shumë të vlefshëm.